Professional legal help and representation with your business issues. Bankruptcy, contracts, real estate, and corporations, estate planning, immigration issues, property disputes, personal injury. Sazan Bardha, your lawyer, an expert of law, always on your side. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Bleona. Për të gjitha çështjet e mia legale, ndihmën profesionale e kam gjetur tek avokati Sazan Bardha. Do t'jau këshilloja edhe ju. Visit our office for free consultation or give us a call 1-800-266-5118. Demars International. Vëllësia e Malit Zi ju garantoj se do t'i thirri me një herë në bisedë. Çka kërkoni, urdhnoni, edhe me i vu letër me nënshkru ata. Po ata nuk do me sakrifiku gja, rrogat i mjeku kusurera ma shumë marrë në ata atje se unë në Amerikë, i kanë beneficione tjera, në televizor, në radio, ku ka hi vetë janë qef, edhe ata thonë ma e zokë sojetët se na jem mirë, ma zokë sojetët bela ka si as ka kërkojnë komunën e i kërkon të drejta e thot në tjetoni lutet Zotit, a ishalla s'po nej napin, të të vazhdoj kjo, të të vazhdoj këta edhe pak. Ajo është, aty ashtu është problemi ynë. E di se komun me 89 kam qenë deputet. E kam thirrë mbledhën në Tusi 150 vetë janë me prezent. E kam thirrë ish kryeministrin e Malit Zi, doktor Ade Konti, që ka qenë aty. Ka qenë edhe Frani bile ka pa shkru edhe artikull, një faqen këtë susret i që i ka thënë ke mërgimtarve, i kam edhe sot atë tjetër, ki kem kërkuar gjitha drejtat dhe komunat dhe atër na u premtua. Kur janë dhënë komuna Andrijevic, që janë kanë në atë proces, në Parlamentin e Malit Zi dy herë kam diskutuar dhe kam kërkuar që edhe kam thënë që ma kushte ka Malësia me pa komunën se Andrijevica. Thot duhet bëj elaborat, e zi ka thënë prallët e tyne, ja lypa ati që ishte kryetari i Këshillit për komunë të Andrijevicës, të më më një kopje të atij elaboratit, po ta kom ta pru tjetër herë. E pyes tjetër herë, e ke pru? Jo, besa më kanë. Tha thot, që mos me tallo. Po kush ka tha? Ne më buti veç, por më kanë tha që mos me tallo. E s'mu di me tallo. Ai marrë të drejtë që thonë me gjitha ta që të kanë tha. E janë ashtu puna. Mali Zi, një muj, qysh a qysh. Tona manevrime si shta dhe paloka. Tona manevrimet kanë me i ba veç mos me Allah komun Tuzit, veç një u dasht me zor prej presioneve tona, prej presioneve të faktorit politik shqiptar të Malit Zi, prej ndërkombëtarëve, vetëm një u thash, një u dasht me zor kanë me Allah komunën se kur ata s'kanë lënë gjë. Kur s'na kanë lënë gjë, kur s'na kanë përfill, kur s'na kanë nderuar, kur s'na kanë respektuar, kur s'na e kanë dasht të mirën, e shkruaj edhe Gjergj Fishta tash që e kam lexuar një letër prej tij në me 1919 në konferencën e paqes në Paris, u thot haptas se ata noc jo se duhen me jo okupu thot trojet tona. Po ata duhen me na asgjësua krejt se nuk e kanë qëllimin me jo okupu trojet tona, po duhen me na shfaros, me na tret kësaj. Edhe janë politik e ka edhe Mali i Zi sot se ma kumeti Koltoma kanë burg ja kanë spunë e kanë dëgjuar tha televizorin Berisha thot i thot të Gjukanoviqit kur ke në Tiranë miku më i madh çka bën ky për ne, ka bën këta, ka bën për drejtë të shqiptarëve. Gjukanoviqi tha ja ktheu kështu i thot. Nuk ka bën as ka me bën më shumë se çka bën parteni. Parë ka Ahmet Koltoma që e kanë dëgjuar televizorin e Malit Zi. Do me thonë siç kanë vepruar partemi, jo ashtu kemi me vepruar gjithmonë, se e kanë amanetin e të parë. Ndoshta jem pak me vonesë një 3 vjet se ne jemi bashkuar në Chicago para 3 vjesh, po tash kur sa vonë se para këtyre integrimeve në Bashkësinë Evropiane të Malit Zi, se jemi të bashkuar në Chicago, i kemi pa formuar një këshill koordinues, Gjon Gjygjuraj koordinues të atij këshill të gjitha shoqatave, më bashkuar, por mbledhja tjetër në New York shkoni i morë një i kahje tjetër, u formua një shoqatë me emrin Lëvizja Atleu në Bashkon, erdhi një polarizim në mes shoqatës Malësia e Madhe dhe kësaj Lëvizjes Atleu në Bashkon, aty erdhën deri te do mos marrëveshje, por prapa mirë, ma mirë dikur se askur, sot jena gjithë bashkut, ma mirë, ju dëshiroj sukses, faleminderit e rrugja tjetër. Inshallah. Me të mirë. Ferhati me dashta në komunë. Jo. Vetë ka tha për shembull gjithmonë në komparacion. Jo, ai vetëm jo. Jo, falë që do të thënë. Po tha, vetë nuk jam as për medres, as shkollë prifti se në Malësi gjuhën sërbishte. Jo, për shembull. Ferhatit i dhe daj 100, se thonë ka për mua të vati medresën, lindosh në i katun 100% shqiptar, 90% gjuhën sërbishte që ndjeket në shkollë. Nuk e ka punë më Ferhati, s'kite më i Ferhati me punë. Se ti. S'kite më i punë se ti. Tek pa thotë malazezi. S'kite më i punë se ti të dash. Tjetra se përdoret Ferhati. Ferhati do 100 herë me lla, po mund nuk mund. Besë, besë. Ai flet si të thonë ata. Tash Ferhati jo kam përzgjedh punën e djetit. Me deklarata nuk ka zyrtarisht s'ka deklaruar Laçi për deklaratën e Gjukanoviqit, kuptohet. Zyrtarisht nuk ka deklaruar as për komunë, as për komunë, as kundër komunë, zyrtarisht. Anë në televizor, në këso biseda private, në toj tubim, ka deklaruar kundër komunës. Tash, bëje ti, pa loka e bërë, bëma ti me dokument, diçka, ku ka tha motra me Ferhati, për shembull, bie me tela që të lise, ba, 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 ba. Se, po, po, Televizor shqiptar. Më ruaj, më ruaj, më ruaj atë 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 thanje. Po, po, një një edhe po, po, Lex, po, thotë se ka thënë, atë, falni, po, thotë se ka thënë. Për se për shembull, ai i që i fjali i diplomacinë ka peshën. Për shembull, thotë për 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 fakultetin e shkollën e lartë kem pa ndërmjetësues Amerikën. Edhe Amerika na ka thënë po. Pajton totalisht, por ndërmjetësuesi dallohet me rolin. U ty të ka thënë si ndërmjetësues, ti do me thënë je këtë ndërmjet me e, e, shqiptarëve dhe Malit Zi, unë të kolla besimin me këtë ndërmjetësues. A tjetër që janë ndërmjetësues, ti ke ku Amerikës me të ndërmjetësues sa Amerika kur sa kanë punojë ti fakultetin e mësuesisë në, në Podgoricë. Por kur e ke unë ndërmjetësues ti e unë, atë e ka thënë, atë menimin e vet, mediator, ai në menimin. Nuk ka ta me thënë si për shembull me thënë Amerika kje. Atë, por Amerika ndërmjetësues, mediator, atë. Po tash, edhe për Ferhatin. Bjena ati, më që mua personalisht aty. Të shoh atë, ose dikuj tjetër, kur doni ai udhëheqë këtu, pa udhëheq sa ai person që do marrë si obligim. Edhe çoj personalisht, personalisht të shoh çka thot, ose të shoh diku atë do të caktojmë çka thot Ferhati aty. Na, ne me të ka të shoqata, tash për tash, ja çojmë i kërkesë ambasadës amerikane, edhe State Department. Vetë thonë për shembull, pra më kur na kanë premtuar referendumin, mu ba, ne edhe gjithmonë kanë me tha amerikanë, janë thotë edhe shtëpi të bardhë e ke demonstrata. Janë kanë edhe kur janë kanë anglizët e Amerikan kur s'kan me u shpreh kundër vullnetit Malësisë, nëse një për vullnet me referendum me fitua komunë. Kështu që në ka dhe muri për shembull, nëse e doni komunën Malësi, kur e ka pa bërë paseli referendum, mu bë me referendum, urdhëroni keni pas komunën dhe deklaroni me referendum. Loja nuk ka luaj, ashtu ka luaj krejt në mënyrë tjetër. Nuk ka luaj për referendum për fat keq. Po ambasadori amerikan kur e di se 4 deputet, 3 deputet janë për komunë e janë nuk është, pse Amerika e lep menimin për ato e se jo, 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 kështu leka. Tash konkretisht e këtë rast atë. Vjen këtë rast, ma që mua, Gjergji, da, Kuj, sa Lubisha, kuj dush, po dikuj, po, edhe tek shyrin, po, tek shyrin që ka thënë Ferdi, nëse ka thënë me ka përkrahjen e Amerikës për komunë urbane, ose mos mund apo. Pa lo ka të gara, të ke pas përgjigje ndryshe prej State Departmentit dhe prej mua. Garantoj me krye, su kam bën bisedë personalisht me mua aty kur e kanë 2-3 herë. Jo personalisht, po me, me shokë të mi. Edhe a di pa çarrua parë se për shkak se gjithë jemi prej Malësie, aja pjesë jona barabar dhe do me përshëndet avokatin zotin Israfi Gjoni, që se në edhe si mënyrë jem shoqar që kemë edhe për tos Malësi të antar. Tjerë, faleminderit që ka, që ka ardhë këtë tubim, që ka marrë kohën, vullnetin, dëshirën dhe prapë të faleminderit, me gjithë se u e dije se e një me zemër edhe ka një me zemër që duhet me kanë këtu, plus edhe një që sot nuk ka mujt për shkaqe subjektive dhe objektive Naser Çobaj, i cili me të vërtetë ka munua aq sa ka muj me dhënë kontributin e vet edhe e lep kontributin e vet për organizimin e çdo tubimit edhe për qëllimet tona në Malësi edhe shqiptarëve në përgjithësi. E faleminderit më falni. Muj për shembull se me ken Ferhati, unë thash, me ken edhe Ferhati për komunë. E me ken gjithë për komunë, komuna merre 100%. Pajto me ty totalisht. Po Ferhati se Ferhati reprezenton Malësi, tre tjerë në drejt komunës së E po, po, ajo është kundra. Unë absolutisht se ndërhyna për këtë. No, no, kemi gabim se ministër.